miqë, mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin 30 minuta, ku si çdo të hënë I kushtohet tërësisht sportit. Do të flasim për ngjarjen e javës së kaluar, ngjarje që tronditi opinionin futbolldashës në Shqipëri, pikërisht dhunën në Shkodër. Por do të flasim edhe për çështje të tjera si Superliga Shqiptare e futbollit, është luetur java e katërt. Do të flasim për Kuqezin, ku Sokol Cikalleshi ka spikatur me dopjetën e tij në Kroaci, por do të flasim edhe për UEFA Europa League, që fillon të njëjtën në Vision Plus dhe në platformën Tring. Për diskutuar për gjithë këto çështje kemi të ftuar një emër të njohur të futbollit shqiptar, sot drejtori I shkollës kombëtare Loro Boriçi, Ermal Tahiri. Mirëserdhe Tahiri. Mirëserdhe. Kemi ftuar dhe editorin e Tringut, Jagert Dyrmishi. Jagert, përshëndetje. Le të ndjekim tani pikërisht insertin e parë që bën fjalë për dhunën në Shkodër. Tahiri, atëherë kur mendoj se kishte disa vitet, pak në dy vitet e fundit, që Federata Shqiptare po bënte një punë për të mos lejuar më dhunën në stadiume, ngjarja e Shkodrës ishte me të vërtet tronditëse. Mos po krijohet një precedent I rrezikshëm në Superligën Shqiptare, në futbollin Shqiptar? Nuk mund ta them që është një precedent I rrezikshëm, por dhuna edhe një herë huliganizmi në Shqipëri çdo 5 vjet godet. Megjithatë, problemi për mendimin tim kur shohim këto insertet dhe ikonën gjithë të stadiumit dhe të futbolit shqiptar, më vjen një keqardhje për një Shqipëri me 3 milion banor, për një Shqipëri me një kampionat me 10 ekipe që ndodhin kjo dhunë dhe kjo gjë e pa ndëshkueshme në futbolin shqiptar. Për mendimin tim, unë do të anis këtë nga ajo kryeministri e Anglisë që para viteve bëri një veprim për shumë të matur. Veprimi kush ishte? Mori masa trepta ndaj huliganizmit në futbollin anglez. 5 vjet e ndëshkoi nga kampionatet evropian dhe nuk morën pjesë. Kjo ishte edhe ajo që për mendimin tim solli një normalitet dhe sot po të shofësh në gjithë Anglinë ka lezet shofësh sport me fëmijë, me femna, me meshkuj, nuk ka më kangjella, nuk ka asnjë gjë. Tifozët janë në fushë dhe shohim vetëm atë spektakël që aq mirë dhe aq bukur e dhuron sporti dhe më shumë futbolli. Pse I rikthehemi gjithmonë të njëjtat gjëra? Dhuna aty qëndron, nuk është se I rikthehen tifozët, janë gjëra të cilat ecin ndoshta dhe paralelisht dhe me realitetin shqiptar. Jemi shoqëri e cila vuan akoma ato pasojat e tranzicionit, ndryshimit sisteme dhe nuk është se kemi një kulturë shumë të themi demokratike të të shkuarit në stadium. Tifozët e shohin si ndoshta dhe si mënyrë dhe për të shfryr, për të nxjerrë dhe dufin, por në rastin konkret, në rastin e ngjarjeve të sfidës së tendës së kaluar mes vllazërisë së Tiranës, mendoj që ka qenë në farë mënyrë dhe diçka deri diku e organizuar nga ana e tifozëve të Tiranës. Dyja klubet kanë patur përplasje edhe në ndeshjen e fundit, që kanë zhvilluar me shtyrën në Tiranë, në kryeqytet, ku dyja luanin prapë për mbijetes. Dhe thirrja që u bë nga klubi I Tiranës, nga grupimi Tirana Fanatics, gjithë fansave të saj gjatë gjithë javës që autobusat janë pa limit në Shkodër, të shkojmë sa më shumë në numër, të shkojmë dhe ta pushtojmë Shkodrën, këto ishin thirrje që në një farë mënyrë nxisnin, le të themi, dhe dhunën. Dhe pasojat pastaj ishin ato që pam, plane të cilat askush nuk dëshiron të shoh, por kam përshtypjen që ka qenë në farë mënyrë një, le të themi, një dirigjim paraprak, pasi
shohësh aq shumë tifozë Tiranës në Lore Boriçi që ndjekin skuadrën e tyre në farë mënyrë gjë pozitive që shoqërojnë dhe ndjekin skuadrën, por duket që kishin shkuar me një qëllim të caktuar dhe më pas shpërthyer. Tahiri, duket sikur po ritet një tjetër brez tifozësh në Shqipëri, tifoz të dhunshëm. Nuk ekzistonin këto në kohën tuaj. E tha edhe Gerti me ndrimin e transacionit, atë që desha unë të nënvizoja është që në kohën që ne kemi luajt sport flasë për vitet 80 deri në 91-shin, në ndeshjet që kanë qenë derbi, kemi pas dhe 20.000 tifoza. 20.000 tifoza, por çdo gjë ka qenë normale. Problemi ku është? Që protagonistët janë vetëm huliganizmi dhe tifozët dhe nuk janë lojtarët brenda. Por për sa i përket paktën lojtarëve, sjellja e tyre brenda fushës ka qenë normale dhe edhe shumë e mirë. Problemi ku qëndron? Problemi qëndron, unë kam qenë dhe prezent në ndeshjen që kemi bërë në qytetin Stalin atëherë, që ka qenë Dinamo Naftëtari. Dinamo Naftëtari. Po, kam luajtur dhe ka qenë shumë e dhunshme. Dhe dënojshim që atëherë dhe dënojmë dhe sot. Pra, huliganizmi... Ishte me prapavijë dhe politike. Në regullë, po, huliganizmi ka qenë. Ndoshta dhe sot mund tjetë. Mendimi im është ky, çfarë masash marrim ne, çfarë masash merr federata dhe çfarë masash merr shteti dhe policia për këtë dhunë, për këtë huliganizëm në fushat tona. Flasim për 2014-ën, nuk flasim për 90-ën. Periudha e tranzicionit për ne nuk quhet më periudhë tranzicioni. Kemi 20 e ca vjet që jemi në demokraci. Megjithatë, Tahiri, ju keni luajtur dhe në Greqi, ka derbe të zjarta, ka ndeshje të zjarta edhe në Greqi apo edhe kudo. Nuk e diskutoj, jam dakord me dhunë, por janë ndaj gjyqtarëve. Por janë marr masa. Janë marr masa. Nëse do shkosh sot në një stadium të Greqisë, për shembull, po shkosh te Olympiakosi, hyn mrena gjithë tifozët nuk dalin më jashtë. Janë të mbyllur dy herë hermetikisht. Faktikisht te stadiumi i Shkodrës, nëse do shkojmë në stadiumin Lore Boriçi në Shkodër, dhe hap ansorja, hap ne, hap, nuk ka asnjë lloj rrethimi që mund. Ka një kamerë, bravo, një kamerë të skeduar për skeduar gjithë tifozët. Megjithatë kishim pam që edhe kamera ka kap tifozët dhe këto. Policia ka majti ka... Sotin ka liruar. Nuk e di, janë arrest shpia, apo do t'i dëgjon, janë me kusht që të paraqiten. Problemi nuk është ky. Problemi është si mundet që të japim neve mundësin ekipeve të futbolit dhe gjithë sportdashve të shkojnë të organizuar, por vetëm për të parë ndeshjen dhe për të bërë tifoz për ekipin që ato dashurojnë, për atë ekipin e zemrës që kanë, dhe për të parë një futboll të mirë. Pse? Më fal, është dhe ajo që fituam një ndeshje 1-0 në Portugali dhe humbëm gjithë imazhin e ekipit kombëtar ton. Për çfarë? Për një ndeshje Vllaznia Shkodra. Ka pritur element veçantë. Atëre, le të ndalemi edhe te licencimi i stadiumeve. Flasim se federata ka dënuar, ka marr dënime gjatë këtyre dy viteve, dënime të ashpra, por flasim për licencimet e stadiumeve ku licencohen stadiume pa elemente më të vogël të sigurisë. Nuk kam përshtypjen që stadiumi Lore Boriçi i Shkodrës është nga ato stadiume që të paktën nuk është se ka probleme me faktin e licencimit ose jo. Stadiume ndoshta të tjera në kategorinë e parë ka shumë fusha të cilat për të cilat ndoshta Federata Shqiptare e Futbollit shpeshherë mbyllet në sy, por për fat mirë nuk ka patur ngjarje kaq të rënda në ato stadiume. Ndoshta është dhe detyrë e klubit, por kjo kërkon sigurisht dhe investim shumë të madh për vendosur kamera në hyrje për të skeduar pse jo çdo tifoz. Në gjithë botën çdo tifoz që blen një bilet pak a shumë regjistrohet dhe e blen me kartën e identitetit. Dhe dihet se çfarë sektori është dhe se ku ndodhet. Kurse në Shqipëri, nuk ndodh shumë. Tifozi. Se është kaq e vështirë kjo Tahiri, jo, ekipi Federata e Futbollit ka marrë një mas nga 12 ekipe, bërë kampionat me 10. Dhe kjo ishte për fakt infrastrukturës që nuk kishte për këto fusha që nuk kanë. Por mendimi im është ky, i vetmi zgjidhje që shoh unë për mendimin tim është privatizimi i klubeve të kemi një jetë që flasim superiore. Në qoftë se klubet do privatizohen, atëherë do hyjë dhe kultura dhe ekipit dhe kur klubi është i privatizuar, kur klubi është për të vazhduar të kujtuar Armani, kur klubi është i privatizuar dhe ka një president legjitim, një person i cili cilit klubi djeg jo vetëm për dashuri ndaj fanellës, por edhe tek xhepi i tij pasi funditës fatura rëndon dhe aty, ai natyrshëm që është më i përgjegjshëm dhe mund t'i mbajë në kontroll dhe grupimet e tifozëve.
Ne pam rastin e fundit fitoren e Partizanit në Kukës, kur tifozët Vendas duartrokitën fitoren e skuadrës Partizanit. Në rast se, jam shumë I bindur që në rast se presidenti skuadrës Kukësit do të kishte shpërthyer në revolta në gjestën fund ndeshjes kashi gjyqtarëve, dhe turma do ishte irrituar. Pra, Dhuna vjen dhe nga drejtuesit. Dhuna vjen nga drejtuesit, janë ata të cilët e përcjellin, ata të cilët, le të themi, ndonjëherë edhe orkestrojnë, pra, duhet ndoshta më tepër punë nga drejtuesit. Megjithatë Alili shkoi të mbante tifozët, nuk. Do ishte një tifoz I tij. Kjo dhunë është një çik dhe mbartur nga brenda, nëse ju do kujtoheni vjet, tifozët e Tiranës dolën dhe protestuan për bashkisë për këtë ekip që ishte për të rënë nga kategoria dhe për Sot kryesojnë. Po pra, kjo është kryesoria dhe për ato lekë që nuk janë paguar për ato kushte që kanë pasur. Megjithatë, neve e duart rokitëm dhe thamë që duhet patjetër të marrin, sepse kanë qenë shumë afër dhe janë sportdashës ka qenë afër Tiranës dhe duan këto sportdashës. Por dhuna, po të shofësh, janë brezi I ri. Janë xhuna nga mosha 18 deri në 24, 25 vjeç. Dhe kjo është gjynaf për futbollin shqiptar dhe gjynaf për atë ekip Tiranës që kryeson sot me një futboll shumë të mirë, është vetëm një ekip që ka shënuar më shumë gola dhe prodhon futboll të mirë. Atëherë të ta prishin një disa tifoz për kapriç, jo? Që luajë gjithë sezonin pa tifozërinë e tyre. Kjo do të thotë që privatizimi ishte është imediat, është diçka që duhet bërë. Megjithatë, për të ndalemi pak tek mënyra e vendimit që ka dhënë komisioni. Në fakt kjo ishte pyetja radhës që doja t'ju bëja, a janë si ju duken vendimet? A janë të ekzagjeruara ose jo? Vendimet personalisht nuk është se më duken shumë të ekzagjeruara. Është le të themi edhe një mas për të frenuar apo për të bërë që klubet kuptojnë që se çfarë mund të rrezikojnë me tilla gjeste. Patëm rastin e Bylisit. Kemi dhe apelin, ja gjerë. Sigurisht kemi dhe apelin, Për të shkuar deri aty, klubet, me sa jam informuar, klubet kanë depozituar kërkesën për ankimimin e vendimit disiplinës, por ende nuk kanë kryer dhe pagesën për 1 milion lekësh vjetër, pasi çdo ankimim shoqërohet dhe me një pagesë. Klubi paguan 1 milion lekë, kurse kur është dëmim për lojtarin paguan 500.000 lekë të vjetra. Mund mos mblidhet fare apeli. Apeli do të mblidhet pasi këto klubet janë direkt interesuara për të apeluar këtë çështje. Sigurisht nëse do të ketë, le të themi, në I vendosit dorës në zemrë nga komisioni apelit për të zbutur disi vendimin, kjo mbetet për të parë, por dyja klubet në bazë të rregullores kanë mundësinë për të përgjysmuar pezullimin e tyre. Vllaznia nga 10 ndeshje pasi të përmbush gjysmën e tyre 5 mund t'i konvertojë në gjob 5 ndeshjet e mbetura dhe Tirana pas kalimit të 8 ndeshjeve pa tifoz, 7 mbeturat mund t'i paguajë me gjob, por kjo gjob ka dhe një faturë financiare goxha të lartë për klubet. Pasi heqja një ndeshje është 5 milion lekë vjetra, pra nëse Tirana do të heqë dorë nga ato 7 ndeshje pezullim, bie që të paguaj 35 milion lekë vjetra Federatës Shqiptare të Futbollit. Por që është diçka që kam përshtypjen që Tirana duhet ta bëj, pasi mos harrojmë pas 3 javësh ne kemi derbin Tirana Partizani do të zhvillohet pa tifoz. Pa tifoz. Në Qemal Stafa. Është një humbje e cila le të themi duke u nisur edhe nga shifrat e sezonit kaluar minimalisht I shkon një minus 40 milion klubit Tiranës dhe këto janë pasojë dhe ndoshta tashmë klubi mund të ndërgjegjësohet dhe të menaxhojë le të themi edhe tifozët e saj dhe grupimin e saj. Ka pas dhe një vendim në dukje I çuditshëm për grupimin Tirana Fanatics. Po. Dënohen që mos të jenë prezent si grupim gjatë gjithë sezonit. Po, sepse nuk është era parë që kanë bërë këtë ulëzim. Absolutisht. Por ky grupim mund të jetë si persona, të gjithë tifozët mund të jenë dhe mund të ndryshojnë dhe logon, mund të jenë tjetër grupim. E bukur kësaj gjë është. Mund të jenë Tirana Bardhë Blu, mund të jenë. E bukur kësaj gjë është që grupimi Tirana Fanatics nuk është një grupim I cili është regjistruar. Nuk është grupim I cili është regjistruar në gjykatë dhe funksionon si shoqata. Ata thjesht janë të organizuar, por nuk është se janë I kanë vënë emrin Tirana Fanatics. I kanë janë vetë shpallur rrethimi, por nuk është se janë të regjistruar diku dhe apo aderojnë në TVSH dhe paguajnë gjithë sepse nuk kanë këtë. Në klubet e ndryshme nëpër Europë, klubet më dha, të gjitha grupimet janë të regjistruar në gjykata, kanë sigurisht vendet e tyre
sektorët e tyre në stadium kanë abonimet e tyre, kurse Tirana Fanatics nuk e ka gjë. Dakor, atëherë nesër mund të jem prap këta tifoz me logo tjetër. Sigurisht, po edhe me ato logo nuk është se pengon ligji, nuk është se pengon atë. As ata dhe as edhe Federata Shqiptare e Futbollit nuk është se kanë një rregullore të saktë, ajo thjesht ndalon grupimin, por ato tifoz mund të shkojnë, mund të mbajnë veshje. Por jo Jagertin dhe Andin dhe Ermalin që janë. Jo, jo, absolutisht, jo, absolutisht jo. Ato mund të ndryshojnë, po edhe veshje. Sigurisht, por me dënimin aktual dhe duke llogaritur që Tirana dhe Vllaznia do ta përgjysmojnë dënimin e tyre duke konvertuar në para gjysmën e mbetur, i bie që Tirana thuaj në fund janarit mos gabojë sfida Tirana flamurtare. Me flamurtare, me tifoz. Mirë, e mbyllëm çështjen e parë, le të ndjekim një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Mirë, pavarësisht dhunës në Shkodër, në Shqipëri është luetur edhe futbol, është zhvilluar dhe java e katërt, më saktë janë zhvilluar dy javë në arkun kohor të 5 ditëve, ku Partizani ka spikatur si skuadra që ka arritur të marrë 6 pikë plota përballë nën kampionëve Kuksit, por edhe kampionëve fuqit Skënderbeut. Le të ndjekim kronikën. Gjashtë pikë në 5 ditë, dy fitoret jashtëzakonshme përballë kampionëve në fuqi dhe nën kampionëve të Superligës. Partizani me merit është skuadra e javës, pas një starti me një barazim dhe një humbje të kuqt kanë arritur 100% pikëve, përballë dy skuadrave pretendente të këtij sezoni, Skënderbeut dhe Kuksit, duke përligjur në një farë mënyre investimet në merkaton e verës dhe duke treguar se këtë sezon objektivat i kanë të qarta fitimin e titullit kampion. Edhe pse skuadra ka edhe fat në rastin me Skënderbeun apo vuan në sfidën me Kuksin, Partizani ka bërë autokritikën më të madhe duke marrë pikë të plota, pasi në të kundërt gjithçka do të fliste në disfavor të tyre. Fitoret kanë rritur moralin tashmë në kampin e skuadrës së Shpëtim Duros. Pas 4 javësh Partizani është vetëm 3 pikë larg vendit të parë, pas një starti jo shumë pozitiv. Javët në vazhdim do të shihet nëse skuadra është në binaret e duhur, është konsoliduar, kuptohet në fush dhe blerjet e verës ishin të goditura, ndërsa mbeten edhe dy prova ndaj dy pretendentëve të tjerë serioz këtë sezon, Tirana dhe Flamurtari. Tajri duke sikur ka më shumë rivalitet këtë sezon, janë disa skuadra në luftën për titullin kampion. Janë 10 ekipet më të mira supozohet kampionatit tonë. Nga këto 10 ekipe, po të marrim, 7 ekipe kanë qenë 10 dhe bën një finale shumë të fortë, sidomos Partizani, Kuksi dhe Skënderbeu që ishin për në kampionat. Dalim dhe kjo, Partizani ka sidhë një risi 3 në futbolin shqiptar, nuk shënon më shumë se një gol dhe nuk... dhe risia, dhe risia dytë është që i bën gjitha golat mbas minutës 85 e lartë. Të dy këto ndeshje i Partizani i fitoi dhe me Korçën në minutën 90 me një penalti dhe me Kuksin me një faull. Do të thënë të dy golat kanë qenë në goditje dënimi. Problemi i Partizanit ku është? Është ekip shumë i mirë, ekip i konsoliduar, ekip që në të gjitha linjat është i mbushur, por problemi dhe i vjetshëm dhe i sivjetshëm nuk shënon. Nuk shënon. Janë është skuadër e cila mbrohet shumë dhe luan, le të themi, luan shumë të rrequr. Gjithin gjë bën deri diku dhe skuadrat e Hutës, paktën nga San Lika së bashku me Durrën dhe Starovën janë diku le të themi. Jo, nuk do të thotë. Njihen për këtë model loje dhe jam shumë kurioz për para dhe ndeshjen e javës së ardhshme ku do të luajë Partizani me Teutën. Është sigurt që janë ndeshje me ket gola. Një gol do jetë, është risia e Partizanit, por megjithatë un po nuk duhet të themi që jo nuk ka, jo janë të nuk mund të kemi në lojtarë, se vjetë dolëm që Partizani s'ka lojtarë që shënojnë, apo nuk, të gjithë janë lojtarët që shënojnë. Nuk shënojnë vetëm sulmuesit, por shënojnë edhe ato që vinë nga mrapa. Po të shohësh Tiranën, Tirana është ekipi që ka shënuar më shumë gola, prodhon lojë të bukur, sulmon, hapet, shënon. Në një farë mënyrë ju e vini dhe si pretendenti numër 1 për fitimin e titullit këtë sezon. Në këtë në me kaq javë, me 4 javë. Në 4 javët e para Tirana është ekipi më në formë se të gjitha ekipet e tjera. Është më në formë, por jam skeptik vetëm për një fakt që shumë lojtarë që kanë ardhur te Tirana, një pjesë e mirë e tyre nuk kurse janë stërvitur fort mirë. Kujtojmë ardhin e Bakajt, të Curit, lojtarë të cilët kanë ndruar disa ekipe dhe kanë përfunduar në fund. Kanë përfunduar në fund e Tirana pa zhvilluar një fast mërfill përgatitore. Plotësisht dakord me ty. Dhe disa lojtarë, por shikoj një gjendje mirë, por mos harrojmë që ka patur dhe fat Tirana, me Shkodrën ka barazuar në fund dhe me Elbasanin ka fituar në fund. Po, por ka shënuar. Po ka humbur raste, prodhon lojë, prodhon gola. Mos harrosh, ky kampionat ka 4 faza. Kështu që dhe lojtarët që nuk kanë bërë stërvitje të mirë mund të kooperohen gjatë
gjatë pushimeve dhe ndeshjeve që të marrin dhe një farë anë nga ana përgatitore dhe nga arkesës që i mungon bakat apo megjithatë ato janë lojtarë që kanë eksperiencën dhe mund të nxjerrin një 90 minutë ose 70-80 minutë. Problemi që ndron tek Partizani me Vilën që ka marr, që akoma nuk ka hyrë në sistemin tonë shqiptar, nuk ka hyrë në sistemin e të luajturit, sepse atje në Janin ku ishte ka sistem tjetër, atje luhet loja sa më shpejt, luhet loja me shumë pasime. Kështu që presim se është lojtar shumë i mirë, presim që mirë do të flasim edhe për kombëtarin, më saktësisht do të flasim për Kuqezin në fundjavë ku ka spikatur Sokol Cikalleshi me dopjetën e tij në Kroaci. Sulmuesi i kombëtarëve shqiptarë të futbollit Sokol Cikalleshi ka treguar formë shumë të mirë sportive, duke qenë edhe goleshënues për ekipin e tij në kampionatin kroat. Kavaja si Cikalleshi ka qenë protagonist i madh në sfidën hapëse të javës së 8 të kampionatit kroat mes Rënk Split dhe Lokomotiva e Zagrebit, e cila përfundoi 2-2. Sulmuesi Kuqezi që luajti si titullar shënoi 2 gole shumë të bukur në këtë përballje. Miq në fakt kaluan të parët në avantazh me lojtarin e kombëtares kroate Leko, por një goditje dënimi e shkëlqyer e Cikalleshit i çoi shifrat në barazim. 7 minuta pas nisjes së pjesës së dytë, ishte shqiptari Musa që shënoi sërish për Lokomotivën, por Cikalleshi kompletoi supermbrëmjen e tij duke realizuar golin e barazimit në minutën e 72 me një goditje të zgjuar mbi kokën e portierit. Shkurtimisht, Tahiri, si u duket kombëtarja e këtij sezoni dhe edhe për lojtarët që prurjet e reja që po vinë në skuadrë. Kombëtarja e këtij sezoni një ndeshje ka bërë me Portugalinë. Atëherë ajo bëjmë ndryshe, e ka nisur mjaft mirë. Po, e ka nisur mjaft mirë nga përsa i përket rezultatit. Në qoftë se do ta shohim dhe nga ana e mbrojtjes dhe nga ana zonale, ka luetur një futboll të mirë, mos them shumë të mirë. Përsa i përket anës prodhimit për të luajtur kundra Portugalisë, jemi akoma mbrapa. Pse? Jemi akoma mbrapa. Në qoftë se do shohësh statistikat e ndeshjes, kemi 2 gjytje në port dhe 3 herë kemi dalë në sulm. Kjo është gjithë ikona e ekipit kombëtar tonë. Një gol dhe një gjytje në port. Atëherë kemi pas fat. Shumë fat, më shumë fat. Fat nuk diskutohet se e pam vetë që mos të vonojmë duke dhënë shtyllat, humbjet e rasteve. Raste pa fund. Por fati gjithmonë është më të fortët. Mirë, do ta mbyllim 30 minuta pikërisht me një kronik të fundit që bën fjalë për UEFA Europa League. Turneu prestigjios starton në mesjavë në Tring dhe Vision Plus. Pra pam insertin që bënde fjalë për UEFA Europa League, Tahiri, duket se do të ketë dominim të italianëve këtë sezon me emra si Inter, Napoli, Fiorentina e Torino. Por nuk gjelën prapa edhe anglezët me Tottenham dhe Everton apo spanjollët me Sevilla dhe Villarreal. Kështu duket, por gjithmonë spanjollët kanë dalë gjithmonë në finale. Unë i quaj këto ekipe. Pamë vitin e kaluar. Unë i quaj këto ekipe që po të them Tottenham, Sevilla, Lille, Salzburg, Club Brugge, gjithë këto ekipe janë ekipe që gjithmonë kanë qenë përjetshme, domethënë përjetshme të UEFA-s. Të abonuara çdo vit. Kështu që por do ketë rivalitet. Do ketë rivalitet. Do ketë rivalitet dhe nga Gjermania, do ketë rivalitet dhe nga Spanja dhe nga Italia. Dominuese nga emri dhe nga janë italianët. Megjithatë, duhet të parë dhe përforcimet që kanë bërë mercatin e verës. Duhet të shohim edhe ndeshjet në grupe dhe pastaj do shohim përfundimtarën kur vinë ekipet nga Champions League. Aty do duket kush do jenë. Janë emocionet akoma më ndaja. Po ndryshe nga viti i kaluar, të paktën në këtë sezon mund të shohësh dhe skuadra ose mund gjesh skuadra në listën e skuadrave pjesëmarrëse në grup që mund të jenë pretendente për të shkuar deri në finale. Ndryshe nga sezoni i kaluar,
ka skuadra si Napoli, Interi, Tottenhemi, pse jo dhe Wolfsburgu apo Borussia Mönchengladbach, skuadra gjermane paruar kampionin fuqit Sevillës, janë skuadra të cilat mund të shkojnë deri në fund të turneut. Sigurisht që prurjet që do të vinë nga Champions mund të kenë dhe forcën e dur, mund të kenë një shtysë më shumë nëse do të jenë skuadra elite siç ishte rasti i Juventusit vitin e kaluar që u frenua deri në finale, kjo më duhet për të parë, por me grupin që ka sigurisht me grupin e skuadrave që ndodhet për momentin në UEFA Europa League, bëhet shpresohet që do të jetë një sezon vërtet spektakolar ka, për parë emra të mëdhenj. Emra tash të quajtura të mëdha më shumë se sa vitin e kaluar. Sigurisht edhe skuadrat cilat kanë fituar më përpara trofe të ndryshme europian, kujtoj Kup Kupash, Kup UEFA apo Ligë Kampioneve janë disa, janë më të shumta në numër se sa vitin e kaluar. Pra janë skuadrat cilat janë vërtet prestigjioze. Nuk mund të themi se janë të elitës, por janë skuadra prestigjioze. Jo, edhe të elitës, e PSV Eindhoven ka qenë gjithmonë në elitën e futbollit. Feyenoordi skuadra që ka fituar. Feyenoordi gjithmonë ka qenë, Interi po, i ka qenë gjithmonë elitë, themi për nga ana Champions League, do kuptohet. Surprizat në futboll ekzistojnë gjithmonë. Gjithmonë dhe do vazhdojnë të ekzistojnë, prandaj është i bukur futbolli, prandaj është numri 1 në gjithë botën, për këtë arsye është. Mirë, nuk më mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj për të bisedë këndshme në 30 minuta. Ne falenderoj. Të nderuar miq, kemi përfunduar këtu, mirë takofshim javën tjetër.